Përshëndetje të nderuar dërshikues, jemi sërish së bashku në edicionin informativ në ekranin tuaj në kanalin Saranda Televizion. Athina alarmon ndërkombëtarët mbas së prishjes së kishës së Shën Athanasios në Dhërmi. Ajo e krahason qeverinë shqiptare me militantët e ISIS-it. Vatër e re konflikti mes Shqipërisë dhe Athinës. Qeveria shqiptare tentoi mbrëmjen e së martës të jap fund polemikave për kishën e Shën Athanasit në Dhërmi duke prishur objektin me fadroma natën. Por konflikti po merr për masa të frikshme. Athina zyrtare ka artikuluar dje deklaratën më të fortë dhe më kamikaze në adresë të krerëve të shtetit shqiptar. Disa ditë pasi kërkoi sqarime për sulmin mbi kishën e Dhërmiut, Ministria e Jashtme e Athinës e ka krahasuar dje kryeministrin Edi Rama me militantët e ISIS-it, të cilët prishin objektet e në lindjen e mesme dhe në Afrikë. Menjëherë pas lajmit se fadromat e qeverisë kishin rrafshuar objektin në Dhërmi, ka ardhur edhe reagimi i Athinës. Kjo deklaratë fort vjen gjithashtu një ditë pasi kryepeshkopi Anastasi Janullatos udhëtoi drejt Athinës për të takuar me krerët e shtetit grek për çështjen e kishës së Dhërmiut dhe problemeve të tjera. Teksa Berisha dhe Basha e kanë krahasuar vendimin e qeverisë për prishjen e kishës me mëkatet e Enver Hoxhës kundër objekteve të kultit, Athina ka shkuar edhe më larg. Ministria e Jashtme e Greqisë ka reaguar për prishjen e kishës së Shën Athanasit, ndërsa e ka krahasuar prishjen e kishës me aktet e ISIS-it kundër vendeve të shenjta në lindjen e mesme dhe Afrikën e Veriut. Athina ka njoftuar gjithashtu se ka nisur lëvizjet për të alarmuar ndërkombëtarët për një akt të tillë. Prishja e vendeve të shenjta dhe të kultit të paktën deri së fundmi ka ndodhur në lindjen e mesme dhe në Afrikën e Veriut nga duart e xhihadistëve. Sot ne pam një akt të tillë në vendin tonë fqinj, Shqipëria. Do të informohemi për lëvizjet e Greqisë në komunitetin ndërkombëtar ndaj Shqipërisë për këtë çështje, thuhet në njoftimin e Ministrisë së Jashtme greke. Duket se tashëm raportet mes Athinës dhe Tiranës janë minuar përfundimisht. Mbas së prishjes së kishës në Dhërmi ka reaguar dhe Partia Bashkimi për të Drejtat e Njeriut duke e quajtur vandalizëm qeveritar. Vandalizëm qeveritar e ka quar PPD-njësi prishjen nga Inuv e kishës së Shën Athanasit në Dhërmi. Nëpërmjet një deklarate për shtyp, Partia Bashkimi për Drejtat e Njeriut shpreh se asnjë patriotizëm nuk mund të bëhet të strehtë për qëllime grabitëse. Qeveria që dështoi të ndërtojë shkolla po shkatron objektet e kultit. Ligji po i lë vendin arbitraritetit, arrogancës dhe dhunës, shprehet PPD-njësi. PPD-një vijon më tej duke deklaruar se qeveria është e kapur nga interesa klienteliste. Zëdhënësi i kishës Thoma Dhima tha se ky është një akt vandal i shtetit kundër komunitet ortodoks. Tani e kanë radhën e eshtrat e familjeve ortodokse të fshatit që të përdhosen, ka thënë Dhima. Ditën e martë, kryeministri Edi Rama publikoi në rrjetet sociale dy fotografi, njëra që tregon kishën para se ajo të prishej nga regjimi komunist dhe tjetra ndërtesën aktuale. Kisha vjetër e Dhërmiut do të rilindë në emër të trashëgimisë kombëtare dhe garazhi pa leje që e quaj në kishë, shkroi Rama, duke ftuar qytetarët që të kuptojnë ndryshimin mes ndërtesës aktuale dhe asaj që synohet të ngrihet si pjesë e trashëgimisë kombëtare. Në lidhje me prishjen e kishës së Shën Athanasios në Dhërmi, ka reaguar dhe organizata Omonia duke dalë me një deklaratë për shtyp. Mbas prishjes së kishës së Shën Athanasit në Dhërmi ka reaguar organizata Omonia. Ajo në deklaratën e saj shkruan: "Shëmbje kishës së Shën Athanasios në Dhërmi të Imarës nga policia ndërtimore me mbështetjen e forcave të shumta policore të ardhur nga Tirana përbën akt autarkik të qeverisë shqiptare. Është dhunimi jetës shpirtërore dhe historisë së Imarës. Ftojmë qytetarët e vendit me mendim të lirë, të pavarur, pavarësisht besimit fetar dhe komësisë, të kundërvijnë prepotencës qeveritare që kërkon të shëndroj vendet e shenjta në tribuna diversioni politik duke kultivuar urrejtje etnike dhe fetare për konsum të brendshëm dhe jo vetëm. Gjithashtu ftojmë deputetët me origjinë greke, por edhe të gjithë deputetët ortodoks të koalicionit qeveritar të distancohen nga sulmet kundër ortodoksisë në Shqipëri nga qeveria Rama Kokdhima si detyrim minimal ndaj paraardhësve, historisë, por edhe ndaj votuesve të tyre. Kryetari i Bashkimit Demokratik Etnik Grek Omonia, Leonidas Papa. Kriza që ka përfshirë rajonin është ndjerë edhe në portin e mallrave këtu në qytetin e Sarandës, ku përpunohen sot rreth 60% të anijeve. Ndërsa në portin turistik, numri i anijeve turistike dhe i turistëve është rritur.
Në portin e mallrave të Sarandës, në 7 muajt e parë të vitit janë përpunuar vetëm 4 anije. Kjo shifër është tepër e ulët krahasuar me 10 anije të përpunuara në të njëjtën periudhë të një viti më parë. To anije të tonazhit të rënd zakonisht sjellin mallra importi si çimento, drasa, hekur e tjerë. Lëndë e parë për industrinë e ndërtimit. Bllokimi i kësaj industrie, kriza e vendeve fqinje dhe kriza në tregun shqiptar janë shkaku i rënjes së importit të këtyre mallrave. Kjo detyrimisht pasqyrohet edhe në të ardhurat që porti detar i Sarandës ka. Por kriza në industrinë e ndërtimit prek edhe xhepat e qytetarëve dhe konkretisht të punëtorëve të krahut të zanatçinjve si hidraulike, elektricistë e tjerë që punojnë në qytetin tonë. Kurse për sa i përket numrit të turistëve që vijnë në qytet nëpërmjet portit të Sarandës, ka një rritje prej 16.642 turistësh në krahasim me një vit më parë. Nga porti detar i Sarandës me mbarimin e kalatës kryesore është rritur dhe volumi i prekjeve nga anije të mëdha turistike si kroçera dhe jahte. Anije turistike nga 83 në vitin 2014 si vjet janë regjistruar 115. Anije të mëdha turistike nga 8 vitin e kaluar si vjet kanë ardhur 13. Jahte nga 87 vitin e kaluar si vjet në 227. Në total, volumi përpunimit në kalatën kryesore turistike është 122.5% dhe volumi të ardhurave në masën 110%. Anije turistike në Sarandë vijnë nga të gjitha vendet e Europës, si për shembull nga Kroacia, Italia, Franca, Gjermania. Prenotimet nga anijet e mëdha në portin e Sarandës janë deri në 15 nëntor. Më të shumtat janë në shtator, tetor dhe në fillim të nëntorit. Grupi turistëve që mbrin në portin e Sarandës nuk vonojnë fare mbasi organizimi është me grupe lehtësuese. Grupet e turistëve nuk kalojnë nga terminale për vulosje. Aty vulosen vetëm listat e turistëve. Grupet zbresin në tokë dhe janë në dispozicion të guidave duke u shpërndar në autobus për në destinacionet e caktuara sipas kërkesave të tyre. Rrisia e këtij porti për fluksin e turistëve nga deti është se këtu nuk përpunohen vetëm turistë ditor, por përpunohen dhe turistë 10 dhe 15 ditor siç janë ata polak dhe suedez. Ata vijnë me aeroplan në aerodromin e Korfuzit dhe prandaj vijnë me anije ekstra që do të thotë ata mund të vijnë edhe natën në qytetin tonë. Një qytetar nga Ksamili ishte drejtuar redaksison duke shfaqur ankimin e tij në lidhje me sportelin e mbyllur vazhdimisht të postë telegrafës. Një qytetar nga Ksamili këto ditë ishte drejtuar redaksison duke shfaqur ankesa në lidhje me personelin e postë telegrafës në Ksamil. Ai thotë se këtu në Ksamil dere postës rri gjithmonë e mbyllur në një kohë që ne duhet të kryejm veprime, si për shembull duhet të paguajm gjobat që na i vendosin policët gjatë rrugës. Në derën e kësaj porte shikon një lajmërim i cili thotë që jemi në shpërndarje. Nuk e di nëse shpërndarje do të thotë të marrësh rrogën duke bërë plazh, por di që unë si qytetar, taksa pagues, duhet të paguaj edhe gjobën me kamat vones, është shprehur qytetari në letrën e tij pa dashur që të identifikohet. Mbas shërit të ndodhur midis çiftit të turistëve franco-italian të disa ditëve më parë, ata janë shfaqur në gjykatën e Sarandës të përqafuar për të kërkuar pajtim. Është pajtuar më në fund në gjykatën e Sarandës çifti franco-italian i turistëve që u bë protagonist një ngjarje të dhunshme mes tyre. Seanca për vërtetimin e urdhit të mbrojtjes ndaj shtetasës Karine Denife Suzan, 36 vjeç, lindur në Francë e banuese në Napoli, Itali, është mbajtur para ditën e së mërkurës. Çifti ka mbritur në gjykatë me buzën e gazet përqafuar, të shoqëruar madje edhe nga qeni i tyre, i cili u pengua nga policia që të hynte në mjedisin e gjykatës. Gjykatësia Nevrie Duka, pasi ka vërtetuar generalitetet e tyre, ka nisur seancën me pyetjen e palëve. 44-vjeçari Giuseppe Bruno Alvini nuk ka pranuar të flasë, ndërkohë që ka qenë 36-vjeçaria Suzanne ajo që ka shprehur pajtimin. Edhe pse është rasti përsëritur, ne kemi bërë paqe. Është qesharake të vazhdohet më tek ky denoncim, mësohet të ketë thënë francezja e cila ka vetëm arsimin e mesëm. Ajo ka thënë se së bashku me bashkëtetusin e saj, inxhinierin kimist Giuseppe Bruno Alvini, duhet të iknin ditën e martë, por e kanë shtyrë për shkak të seancës gjyqësore pasi sipas 36-vjeçares nuk donin që ligjit na ndiqte nga pas. Sipas burimeve pran togave të zeza, çifti bashketon prej 5 vitesh. Çifti franco-italian u bë protagonist i një hetimi policor për dhunë e një vendimi për urdhër mbrojtje nga gjykata pas denoncimit të Karine Denife Suzan se ishte dhunuar nga Giuseppe Bruno Alvini për shkak se kishte shkuar në disko pa lejen e tij. Të nderuar teleshikues, ndoqët, edicionin informativ të ditës, ju falenderojmë për vëmendjen, miru pafshim në edicionin e radhës.